Shumë njerëz që ofshin më të rinjë apo më të vjetër kanë zbuluar në fakt se mbajtja e kafshëve shtëpiake i ndihmon ata të kapërcejnë ndjenjat e ankthit. Besohet se mbajtja e një maceje në duar, qoftë edhe për disa minuta, me përgdhelje të but mund të përmirësoj ndjeshëm gjendjen shpirtërore të një individi. Megjithse qent janë shpesh zgjedhja numër një kur dikush ka nevojë për një kafshë shtëpiake për mbështetje emocionale, ka diçka jashtëzakonisht ngushëlluese tek macet. Si pas ulumtimeve të fundit, ato janë kafsh shtëpiake ideale për të gjithë ata që e luftojnë ankthin. Macja bisht shkurtër amerikane. Kjo racë është shumë interesante sepse ka një karakter të pazakont. Në një moment ajo mund t'ju argëtoj me çapkëllëqet e saj dhe në një tjetër mund të jetë shpatulla juaj nëse ndjeni në ankth. Gjithashtu kjo është një nga specjet e ralla që i përgjigjet mirë stërvitjes dhe nuk e ka problem të mbajë zinxhir. Në këtë rast nëse jeni dikush që ndihet më mirë pas një shëtitjeje, me siguri do të jeni të lumtur të dëgjonit se mund ta merrni kafshën tuaj me vete. Macja kaçurele amerikane. Nëse është e mundur të veçoj macen më të lezetshme nga të gjitha macet në botë, atëherë është padyshim macja kaçurele amerikane. Thuhet se macja është e orientuar drejt njerëzve që do të thotë se me knatësi do të ndjek gjurmët e pronarit të saj. Nuk ka asnjë shans që të ndjeni të vetmuar dhe të braktisur në shoqërinë e kësaj maceje, me vesh të palosur pas. Këto mace janë gjithashtu shumë të përshtatshme, kështu që nëse lëvizni ose ndryshoni diçka të rëndësishme në jetën tuaj, kafsha juaj do të jetë me ju. Macja birmaneze. Si një nga macet më dembele dhe sigurisht më të relaksuara në botë, raca birmaneze e di vërtet se çfarë do të thotë fjala dekompresion. Nëse keni nevojë të keni pranë jush dikë që ka një efekt qetësues, është padyshim kjo mace. Ajo tenton të favorizojë një person në jetën e saj mbi të gjithë të tjerët, kështu që nëse ajo ju përjeton si shoqen e saj më të mirë, ajo do të jetë besnike ndaj jush përgjithmonë. Macja birmaneze është me të vërtet krijesa perfekte për mbrëmjet dembele të verës. Macja kartuziane. Disa shekuj më parë, këto mace ishin shoqëruese besnike të murgjve francez. Deri më sot, ato kanë ruajtur anën e tyre besnike të personalitetit dhe nuk ka asgjë që u pëlqen më shumë se sa t'u bëjnë shoqëri pronarve të tyre. Leshi me gëzov blu-gri i kësaj mace është i përsosur për t'u përshafuar dhe sytë e saj të mëdhenjë të artë janë aq qetësues sa që me të vërtet do të harroni gjithçka që ju shqetëson.